Me titullin kampion të kampionatit shqiptar të basketbolit shqiptar për të dytin vit, fitues të Superligës për meshkuj dhe ekipi vetëm shqiptar pjesëmarrjes në finalen e Ligës Unike. Teuta Basket ka mbyllur sezonin mbrëmjen e djeshme me një fest pas punës që solli këto rezultate. Të njohur në Shqipëri, Kosovë e Ballkan për arritjet, për kushtimin dhe nivelin e lartë e lojës në rritje. Djemtë e detit janë mbledhur për të festuar me njëri tjetrin. Presidenti Teuta Basket, Arçile Gorea, drejtues të klubit të basketbol Teuta, përfaqësues të bashkisë Durrës, trajneri, kapiteni i skuadrës, gjithë ekipi, janë bërë bashkë në një mbrëmje ku kryefjala ka qenë Teuta, krenaria e qytetit për të dytin vit kampion. Të gjithë u mblodhën në një moment feste, ku është falenderuar gjithsekush për punën e bërë, kontributin e dhënë në skuadër, gjë e cila solli këto rezultate më së të merituara që e bëjnë Teuta Basket kampion. Presidenti Teuta Basket, Arçile Gorea, njeriu që nuk i ndalet sfidave, falenderoi ekipin për rezultatet, duke i quajtur më të mirët që arritën të ruanin titullin dhe të tregojnë se janë krenaria e qytetit. Jeni të mrekullueshëm. You're wonderful. Jeni jo vetëm ekipi më i mirë në Shqipëri. You're not only the best team in Albania. Po më i mirë në Europë. But the best in the region. Do më thonë që jeni që e fillim me ekipi mirë. I've told you from the start that you're a good team. Ekipi fort. Strong team. Profesional. Professional. Dhe ekipi më i bukur i Shqipërisë. And the most beautiful team in the world. Gjithë shka e keni meritu me djerës. Everything you got, you deserved it with your hard work and sweat. Me vullnet. With your will. Me kurajo. With courage. Prandaj jemi më të mirët. That's why you're the best. Ne jemi me njohës. We are grateful to all of you. Emra dhe ju do shkruan të gjithë në librin e sportit qytetit. Your names will all be written in the sports book of the city. Si ekipi që ngreli lartë. As the team that raised basketbolin e qytetit. That raised high the basketball in the city. Dhe basketbolin shqiptar. Zoti Gorea i uroj lojtarve që kudo që të shkojnë të jenë gjithmonë kampion. Suksese dhe lumturi kudo që të jeni. Success and happiness wherever the next step is. Dhe kudo që të shkoni. And wherever you go. Kudo që të luni. Wherever you play, sillni veç kampionate. I wish you all bring championships. Tieni kampion. Artian Kura, drejtori i arsimit, kulturës, së rinis, sportit, komuniteteve fetare, pranë bashkisë Durrës, u shpreh se është për të vlerësuar fakti që ekipi arriti të shpallej kampion për herë të dytë. Në Shqipëri gjërat dy herë nuk ndodhin zakonisht, ju e bëti. Po, inshallah do të shkojë sa më tepër e kthesh në rutinë për të njëjtën tuaj për të ritë lart emrin e sportit në Durrës. A i falenderoj në fjallën e ti, presidentin e skuadët, drejtuesit, lojtarët për punën që kanë bërë, duke sjell vetëm ngritje të nivelit e ekipit dhe rezultate nga viti në vit. Unë gjë e rasin falenderoj Arçile Gorean, më së pari, edhe klubin e shumë sporteve të Uta, sepse po më sjell të dy në një dipol. Nuk do në gjëratë rësishë. Edhe më dhe mi që keni marë në shkotër, bash, unë vejnë këtë duhet. Melzin Lazimi, trajneri i Teuta Basket, u shpreh falënderues për të gjithë, veçanërisht për presidentin Gorea, për përkushtimin gjatë këtij sezoni, pavarësisht sfidave të kaluara, djemt për punën, frymën e bashkëpunimit që sollën sipas këtij këto rezultate. Unë do ta nis falënderimin patjetër të gjithë juve për mbështetjen. Ju falenderojmë shumë. Kemi pasur një sezon gjatë dhe gjithë ta djemt kanë sakrifikuar shumë. Mbështetja juaj është ndjerë në çdo ditë tek neve. Arritëm gjithë bashkë që fitojmë një titull dytë për qytetin e Durrësit dhe shpresoj se edhe në qytet është ndjerë. Lazimi u shpreh se ndonse ka punuar në disa skuadra, tek Teuta Basket ka gjetur një frym tjetër dhe kjo sipas tij është arsyeja e fitoreve. Unë kam qenë shumë ekipe këtu në Shqipëri,
po si atmosferën që kam gjetë te klubi i Teutës, mentaliteti fitues, energji, nuk e kam gjetë as kund edhe këtë ja aderoj plotësisht presidentit Arqitek Gorea, që na ka treguar që na ka treguar që gjithëve se si vizionin e ti e ka shtrirë në të skuadër, punon për ditë shmëri dhe ka injektuar thellë në gjithë pjestarët të skuadrës, mentalitetin fitus, shpirtin luftarak, mos dërzimin para çdo sfide, dhe edhe si kundërshtar, unë nuk e kuptoja se si ndrifte, po tashi që erdha këtu e kuptova se kush e ka rrethit atë. Kristi Gorea, kapiteni Teuta Basket, në fjalën e tij ka falënderuar gjithë secilin e ekip për gjithçka të bërë, duke treguar se ja ka dalë të shkëlqej jo vetëm si lojtar në këtë sezon, plot suksese, por dhe si kapiten. Për gjithë ju që jeni pjesëmarrës sot në këtë eveniment për ekipin tonë, pastaj dua të falenderoj gjithë shumë që ju bashkuan në skuadrës tonë këtë vit, dhe i besuan projektit tonë afatgjatë dhe rezultatet të tregojnë. Një falenderim special për trajnerin që erdhi domethënë në një ekip kampione dhe me pritshmëri të larta dhe nuk ul presionin që kishte dhe punoi fort edhe krijoi një ekip me një sistem shumë të mirë që edhe në Kosovë kemi marrë komplimente. Falenderoj Bashkin Durrës për gjithë mbështetjen që na ka dhënë gjatë këtyre viteve që ne luftojmë për titull kampione dhe për kupa dhe për superkupa. Dhe besoj se edhe ne kemi bërë pjesën tonë duke e ngritur lartë që emrin e qytetit. Falenderoj mbështetësit dhe tifozët tonë veçanë si Tori, Kristo, veçanti Bashi që është me ne... Bravo Bashi! Kemi dhe tanë mezën po nuk erdhe për arsye teknike. Dhe një falenderim special për babin tim i cili edhe pse papi një vit të vështirë si vjet, na tregoi domethënë se si njeriu i bën ballë sfidave dhe gjithmonë jemi fitimtar. Kështu që bravo. Njëri pas tjetrit, lojtarët e ekipit, shqiptar dhe të huaj, me se emocionesh janë shprehu se tek Teuta Basket janë dier si në shtëpi. Ky sezon ka qenë i mrekullueshëm, arritëm një gjë shumë të madhe që të fitonim. Ju falenderoj që të gjithë, që nga të gjithë juve që na suportoni. Kile presidenti që ka qenë me ne çdo ditë, sikur ka qenë në ditë mirë dhe në ditë këqija, ka qenë atje me ne në fush. Gjë shumë e vështirë. Gjë shumë e vështirë. Benzinin, që përën ditë i tani e një një Shqipëri që nga kam minu për çdo që... Bravo! Ju të falenderoj edhe unë, të gjithë tjerët. Bravo! Unë të bashkëtarët, trajnerit, edhe kryesisht duhet të falenderoj se ka qenë një sezon normalisht i vështirë për mua, me shumë ndëshkime, me gjithë kishin pritshmërisë, si u nga vetja ime, si gjithë për mua më të vaje. Po që di që u mundova me shpirtën e zemrën për këtë ekip, luaj sepse ishim gjithë një familje, gjithë bashkëtarë. Jam shumë i pritshmërisë. Dhe falenderoj atë gjithë shokët e skuadrës dhe trajnerit, veçanërisht Lallën. Shpesoj që vini të dobarë në punë e tre. E tre, bravo! Dhe vini tjetër, ato në më shumë kupa. I didn't come here first for this team, but I'm glad that I was. You guys came and picked me up because this was the more of a family. We have shumë lumtur që morët në Durrës, sepse këtu është një mjedis si familje. Unë do të falenderoj presidentin dhe trajnerin për mundësinë.
se ishte shumë e madhe për mua, edhe vlerësoj shumë. Gjithashtu edhe bashkinë Durrës për mbështetjen, edhe gjithë shokët e ekipit se më kanë mbështetur shumë nga fillimi deri tani, dhe mendoj se nga fillimi deri tani kam ecur shumë edhe në basketbol, por edhe në jetën e përditshme. Bravo. Bravo. Falenderoj presidentin për kontratën e përjetshme. Trajnerin për punë dhe palodur që ka bërë të vitë. Qona që kam punuar fort, bashkin për bështetje që nga ka dhënë, edhe gjithë i falëtë. Bravo! Nasë në bështetje! Në fund të gjithë kanë bërë gëzuar me kupën kampion, rezultatet e tjera, ndërsa duket se objektivat i kanë të qarta, të vazhdojnë rrugën e nisur.